Qyteti i Borës. Në këtë qytet të ftohtë, dikur ne u takuam. Qyteti i Borës e quajtëm, 3000 vjet më parë. Në këtë qytet pe akulli, të dy u dashuruam dhe mbetëm 3000 vjet të ndarë. Dhe sa herë kthesha nga rruga e gjatë, u dhëtoja gjithë një drejt qytetit tëndë të ashpër, si kur t'i qoja ati një mesazh të bardhë për qytetit tim flokaltër. Por ti, prej kohësh, si jeton më në këtë qytet, qindra kilometra prej ti e larguar. Ndonë se zhëtisja mes njerëzish të lumtur, plot jetë, ndjeja vetmin, sa shumë i vetmuar. As gjës kish mbetur nga koha e lasht, as njerëzit, as stolat, as mulliri i vjetër i harruar, veç akujt e ftot, ndërsy më vareshin, të heshtur, si pirunj të rëzuar. Hej, kam ardhur në qytetin tënd të bardh, klitha befas me zërin tim të shuar. Shkri i këta akuj që më rrin si ushtar kroat. Qytetin e Borës, lërm ta dua.